Good morning. Good morning. You little shit. You deep. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela e sot le të fillojmë një vlog të ri. Në zëvi buri më mëngjes, si i premtova që do pim kafe dje, e pastaj po mos zjojmë unë sot. Fillon edhe më mban surat burim. Rof shteta që na le të kalojnë juarët e best. Fillovi kjo periudha ku gjami makinës bëhet kështu. Rikoleshi edhe lëkurën time të dashur. Nga ftohta e madhe që është. Buro, po ndejnte 10 minuta për kafe. Dhe hash dru. Po më ke zyuar që në orën 8:30 që të pi 10 minuta kafe. 8:30 ti akoma ngjumi ishe. 8:30. Na pa 10 edhe isha aty që ishe me dy mendje që po mezi po zgjohesh. Jo, unë s'desha të vi. S'desha. Unë s'desha të vi. Dje desha, po dje nuk e dija që do më flihet sot gjum. Në fillim Klajdi bën si ëmbët. A zemër çau. O, zem, pastaj, të që është apo t'ik në punë? E, mirë, thashe, ta shkojmë punë që më flijet. A, të shkojmë punë, e? Të shkojmë punë, e? Mirë. O, në zjeva vëmë për ty, që të pim ka... Për mua, o zjeva, në ke... Qa jere? Fantastik, jam. Më pëlqenë që prejtë të thejnë të tjerët. Ma thujnë të gjithë, ma shkurë në për komenta. Po. Të je fantastik, Lajdi e numër një. Ha, ha, ha. Kam ciklin që që mund të hanjë budala leka. Grazie. Që thoni sot është edhe e premte, okej? Okay? Nesër e shtun, okej, okay, okej. Okay. Nesër kemi party, yeah! Party, yeah! Nuk kemi party, po për ne pleqt party është. Nesër, nisemi për Trentino, e kemi bërë si tipa deti, sa herë ka ditë lindje Klajdit të shkojmë Trentino, të pak të në dy vitet e fundit e kemi bërë këshu minimumi, që kemi vajtur gjithmonë me anën e menikun, edhe si vjetë dhe vime neve dhe Albiona me gestin, e dini që kemi kryuar një shoqëri shumë të bukur me Albionën me gestin, edhe deshim që të ishim të gjithë bashk. E kështu që janë ngritë mendjen të gjithëve, i tham doni të ikëm Trentino. E nesër dhe ikëm frate. Kemi prenotuar për sërin një hotel me spa me të gjitha, por mua më erdhen ato dje, kështu që të shijoj në maksimum, duke ndenjtur e duke parë këta që lajnë në pishinë. Po jo, më rriti janë ndenjtur, nuk ka problem. Nëse shaka po baj. Shakaja është gjysma e të vërtetë që më kam mësuar mua plaka ime. Do të blej çokoladë. 3 kg çokoladë. Blej. Do të blej një mal me çokoladë. Barabartë se fjalën që më vrave erin në dhomë. Faleminderit shumë. Do bëhemi gati për nesër, sa është ditëlindja ime? Duron një muaj ditëlindja ime. Vetë ke dashur të duroj një muaj. Sa bëra una një muaj. Ditëlindja e mbretit një muaj duron. Po! Dhe bëjmë si kur muja nuk ekziston, okej. Okay. Marëm këte, një. Qita këte fustanin, kështu që duhet të qojtë të posta, të heqë qafe. Me vintin të funksionon kështu, disa i qonë të posta, disa të tabakeria, disa i qonë, kam vend të një, disa si tip, qëtë si mund do lapka në mes të Azjaje, në mes të një benzinaje, o ku e kam vend. Edhe të thot qoj, këtu qoj aty, se aty ka parositur personi. Faktikisht të posta është me keqë atë se ka radhë, në të tjera të shkon një lena aty e mbaron punë. Kam shitur shumë këto kohë të fundit. Ka njësa bukur kam lerë këtë qeskat që ti dërgoj kësho. Si më qef ashtu? Sot kam vendosur të rrgullim e dollapet, po. Një dit para se ti nisemi për uftim, që do bëm të rrgullim dollapet. Që të stresohesh ta ma. Që nuk e të voglin? Ke. Skoqin e voglin? Nuk kam, vetëm këta kam. Që e ke vjedhur ti njerë të puna jote, e kjo në ka gjelur. Vidhe në i tjetër, që po maron. E kam e të voglin, prit pas fjallin në. Më mori posteri e më tha që për qere kore do jetë këtu. Shtu që nuk mundem ti këtë posta ta një una, pres një në taj, pas taj dik. Blinim pak të buzhinin që shumuj. Ciao, grazie. Arrivederci. Ta-da! Kemi një PR box nga Pixi, të cilin do havëm pastaj se duhet t'i këtë posta të dërgojë të pakon. Buri iku në punë, kështu që vazhdojmë në vetë këta një. It is what it is. O bek, shu që tani do hap PR-in e Pixi, duhet të shoftë qarë kanë zedhër të vejnë kësaj radhe. Ta-ta, nuk duke ta zja! Por thot, Botanical Collagen Collection. Me collagen, a, kemi një tonik. Maska, nice! Një krem syve që ka një aplikus stil, që se kam parë do njërë për krem syve.
Pik lëdhë. Shkëlqimi është natural. Can't wait to try them all. Edhe sa shita edhe një tjetër bluzë. Dhe bëjmë gati atë të ta qëjmë sot pashtu. Me UPS, këshu që në tabakeri kjo. Okej, okay, pris në tjulpa. Se më keni pjetur pa fund shumë, Angela, si funksionon Vinted. Angela, si mundemi të shesëm dhe ne në Vinted. Do mundem t'ja seroj me pak fjalë. E kuptoj që jo të gjithë din t'a përdorën këtë si aplikacion. Si fillim do shkarikoni Vinted. Do bëni foto robat që doni të shisni edhe do i karikoni në Vinted. Super, deri aty thjesht fare. Po dikush tani blevi, ju arrin një mesazh që thotë ky person ka bler këtë. E ju thotë shkarikoni etiketën. Kjo është etiketa pak a shumë. Unë e printoj direkt tani, stampa. Edhe kjo është që ju indikon ku do e çoni. Ktu për shembull thotë që është me UPS-en. Ja u thotë edhe te Vinted, ku ka punti, punti e thotë në Itali, do me thënë ku ka vend që ti mund ta dërgosh produktin. Se si ju thash, donjëherë bëjmë me tabakeri, donjëherë me postën. Tani si ju thash kanë vend ato si tip dollapkat. Varet, nuk dërgoj çdo gjë me të njëjtën metodë. Si ju kam thënë Vinted nuk ekziston në të gjithë vendet, nuk ekziston në Shqipëri, nuk ekziston në Greqi, edhe pse është brenda Europës, por Itali, Francë, Spanjë, Netherlands. Tani ku do e dërgojmë neve këtë? Austria, Gjermani e di që ekzistojnë. Kështu që ju që jetoni në këto vende mund të shisni ose edhe të blini. Është shumë kollaj, po tash shkarikoni aplikacionin, aplikacioni ja u jep të gjitha hapat njerës pas tjetrës. Thjesht të keni pak durim që t'i lexoni këto hapat, e sa ta bëni një herë do kuptoni sa kollaj është, pastaj nuk do ndalojeni dot sjun. Kam zbritur rrobat e dimrit që thoni, like that. Edhe kam hapur pak kutit, po shikoja pak rumuj, sa shumë gjëra që kam e thash prit Angela, merë verë disa gjëra në shitje, Selena, nuk të duhen. Tani që do i hapëm më mirë sot, do ve akoma më shumë rroba në shitje. Kësi se një mi mirë, sa është kësë surat i bukur. Ku ka në ecen më të bukur se ti? Ka plot, po për ma ti jemi i bukuri. Ti jemi i bukuri. Kësë les ka ceni i mi bukur. Gullojmë pa krevatin, na duhet i pastër. Rëmuja këtu vazhdojnë, se s'kemi mbaruar. Jeti rëmuj, ja ti je i bukur. Veshën bluz me mëngë të shkurtra, sepse e di që do plasë. Shimet e Milos këdo. I don't want to do this. I don't, then who will do it? Do fillojmë duke i zbrazur tani këto. Të gjitha në krevat do i qojmë, më mirë. Dhe pastaj këto janë mesajet që marin. Buongiorno! Filon për gatiti. Me si po pres, me si po pres. Yes! Unë po bëj drimin e dollapit, po bëj rrobat e dimrit, kështu që shtëpia është rrëmuj, duhet të kuros, të bëj valixhet, yes, edhe kam ciklin. Yes! Dysonin ton të dashur edhe... Por që me Dysonin mliden të më dhajat, plurat, pastaj dhe i kaloj zif. Në shbio, thë që 100% me ingredient natural. Që që më shkoj të robat ato gjerat kimikati, pastaj të më haj gjithë trupi. Po, nuk e kaluat me një lecë këtë lagur e dini, nuk dhe kjeta të erën e freskis. Që neve duem që të kenë robat tona. Më duket sërtari tret ka robat dimri barabar. Kjo është valigja kryesore që ka rrobat e mia të dimrit, por duhet të sistemoj pak më mirë, dua të blej vetëm këto gjërat e bardha nga IKEA për të futur rrobat, janë i bajnë më mirë. Pozon. Tani duhet të vendos çfarë do mbaj dhe çfarë të heq. Nuk i hedh ose i shes ose i fal, por nuk është kollaj. Këto për shembull janë pantallona lëkure të kuqe, shumë nice. E ja vodha motorës time. Ja kishte dhënë njëra mamit atje ku punon. Por rin pak si të ngushta. Unë i thash, "Ne mi ti kem përdor një foto." Pastaj unë nuk bëj më foto, pse them në dimër dua të jem rahat, nuk më intereson të rri ngush për foto. Edhe grumbulloj gjëra kok. Këto nuk do i hedh se janë shumë të bukura, edhe të voliçme. Këto këtu që kam ena të zezë nga mango që i stravesh edhe në kafe, po u prishën me larjen, u bën këshu këtu poshtë dhe nuk e dita një qërë t'i bëj. E këto nuk janë me qepje, janë me ngjitje. Bluzkë që është 100% lana. Nga të përdorurët, ka edhe këta këtu qepjen më pëlqen shumë, e shumë kjo. Kjo bluzka rozë, shumë kjo. Tu ta t'naj, super kjo. Pantalona lukuri lila, golfi Bart Calvin Klein. Nuk e di po duhet i gjarja, po t'i gjeshë, nuk e di. Kjo bluza që është kashmir polo, e kam lerën të përdorurat, mund të më ri ekstra e madhe. Po, më ri, që është ekstra, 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 ekstra largë. Mi intereson, fare, zero. Kam shumë, duhet të vendos. Ok, le të fillem duke vendosur tutat në një dollap. Nuk e di pse, po tutat në përgjithësi më voliti vete dollapi fundit. Bore, përveç tutave, gjithë të tjera, i vesh. Po do njëherë, vetëm tutat janë ato që vesh çdo ditë. Mbaj këtu të sirtari par disa kanatjere, që unë ndimer pa kanatjere, nuk rido. Robat akoma me etiketë, si i kam blerë. Dua t'i provoj
Këto i kisha shumë të gjata, i kisha qërë të me shkurtoj, me ka shkurtuar. Bilis më ka shkurtuar shumë, më të thejmë tani. Dhe i vesh, i gëzoj. Kam këtë fustanin që është thriftit, për është nga marka Blue Marie. E dini se është trend, është kjo si marka. Kam qërë dhe kam gustuar. E kam bërë pas trupit tim. Këshu, është nice. Për është shumë i gjatë për gustot e mija. Ka edhe një qare këtu shumë të bukur, për është realisht shumë i gjatë për gustot e mija. Like, duket si kur kam barë, me the, unë kam barë, po me këta duket akoma më kesh. Ka një kuris shumë të bukur. It's a no-no. E kam këtu e 3 vjetë edhe se kam... Veshër, veshër, veshër. Ka edhe kjo qarje. Gjynaft i mbash, kur nuk i vesh. Kam edhe këta fundin që është e thriftit edhe kjo. Nësë e shumë i shkurtër. Nuk e di pse se kam veshër do njerë, në basit se e shumë i shkurtër. Për dëshkon të shumë e një bluzë të bardhë, kjo stil tenis. Më shikon i flokët e mja të seran fare. Shqyrë zotit i kam lirë me nga 1 euro. Nuk mundëm do shkaloj atë brenda. Do mundëm të paketoj këta që e shita. Angela, ti do ja dalësh. Super. Do i vetë 3 kg skoç të tjera më kësaj, po okej, okay, umbyll. Dan, do ndrojmë outfitin e kukullës. Opa, erdhi buri. Si ti çfarë bën këtu? Çfarë? Gjeta outfitin që vesha ti ve kukullës. Imagjino mos u shkoj tani. Këtë pelushin këtu leopard që kam. That is made for you. You are such a beautiful kukulla. Po që kam palto të kuqe, mban të mend njëri, çun se mbaja më. Për pas kam, e vesh donjëherë? Jo. E kam? Po, për rast që base mund 3 euro i gjysë e kam marrë këtë maksimum. Shumë e bukur. Besoj edhe shumë do më shkonte. Duhet të mendoj ta vesh. Kam haruar që dje këto në lavatriç. Po, po, lashna. A dhe janë edhe gjëra behar. Kjo jo, po këtë po mendoja ta mirja me vete, po tani nuk besoj se do arrit të thaj të dekuroz. Mbledhem me këto që kanë thar. Iku edhe lushka, shpirti im. Kështu që do ja heq këtë, t'ja fus t'ja larg. Këto 2 ditë që do ikëm të arrit të thaj. Edhe do i çonim në dark, nuk do i çonim tani. Po na than që nuk do jenë në dark, e kanë disa punë edhe t'ja çonim që tani. Jam mërzitur shumë se na ka rënë disa udhëtime bashkë këto kohë. E jam mërzitur shumë që po detyrohemi ta lëm kaq shumë shpesh vetë. Sa bukur do ishte ta kisha mamën me babin këtu, Eleanën, e ta mund ta lija me ata. Do vazhdojmë tani me anën e burit. Thuaj se mbarova me timen, thuaj se. Ti leun disa bluzka me këtë shkurtra ti ketë. Kam një section me roba për shitje, jo një section, kam pa fund roba për shitje, edhe do filloj duke i bëjë foto që pastaj t'i fus në një vend të gjitha bashka të që jam për shitje, kur të shitën e dim që i kam aty. Mirë do ishte të ishin të e kurosura, ta një jamam, ku shka nërëva të e kurosura? Ok, valigje jonë klasike si gjdo vit, po këtu ngellën këto robat e mija, me shpitë re, me shpitë vjetër, në të rëshove azja. Qëjtë studio. Këtu janë robat e beharit të Klajdit. Këtu ka robat për shqitje. Grumbulli këtu janë robat që janë për të dhenë, falur. Mirë që do i ke di, që sot të marrë me vetin unë. Roba banjo si kur t'ju. Nuk e di për ju, po unë kam qef që kur ik, ta kem lën shpinë dzitë, dritë, që kur këthem, mos kem të bëj azje, mos kem të mendoj azje, mos kem se klejde e strese. Nise, edhe kur jem në shpi e dua ta kem dzitë. Më tha unë do api kafe në mëngjesit, pastaj do pastroj shpinë. Se zbe, deri në darkë, është mbushur me qimit të milos, po. Fus edhe një fshesë të dytë, po më të shpetë në darkë. Të mëngjesit punët janë ato më kryesore. Tapeti kuzhinës, shumë nice i bukur e të gjitha. E kisha vënë këtu, brenda 3 ditëve, Klajt e bërë me vaj. Era vaj si për tapet. Ka një këshu, si tip aftësi speciale, gjërat e bardha, vej të zeza. Nuk e di pse po e ve, e nuk e di se herë akoma do më duhet ta laj. Bëra një kafe, e kam filluar ta bëj kapuçinon nga ato që e bëja te ajo kapuçinos te madhja. Edhe më dërgovi email hoteli që do shkojmë nesër, nuk kemi vajtur ndonjëherë te ky hotel. Edhe më tha që po keni ndonjë intolerancë apo alergji apo njërin tjetër. Si duken këtu në cep, në shkrua një mail, i di shkrujte që kam intolerant, se thoshte që të mundojmë edhe neve të kuptem qëfar t'ju gatuem kënde andet, se ishte brenda të qmimi të banim edhe aperitivo, do me thënë dora 3 gjysëm të hajmë një cake, të pim diçka, edhe ishte brenda të qmimi edhe darka. Super, më pëlqevi shumë që më pyetëm që tani po kam intoleranca. Burim është jashtë nga shpia këtu e një orë, edhe gjojtë e është në telefon, edhe nuk hynë, se është duke folur në telefon, e nuk arritë të kuptoj pse nuk hynë, ose të shkoj të obori, por i nga ty para shpis. Ok, tani Klajdi hyrje dhe po flet në
Po bërë. Ora 7 e ne akoma s'kemi bërë gati asgjë. Po Klajdi nuk po ndaloj duke folur, kështu që unë duhet të laj. Po të shkoj të marr ai sushin të haj ose të parosis pizza. I can't do anything. Fundamentalmente ndej. Edhe pak e dhe vin krishtlin, dhe te viti i ri. Po is ready. I am ready. Erdi ora të flasëm. Deodoranti Ada Herbs, që është një rolon. Prisni, prisni. E dini fiksimin tim me deodorantet. E dini që Klajdi është personi që gjen deodorant 40 cent më kancerozin që ekziston në supermarket dhe shkon me rata. Edhe una nuk e duroj dot. Këtë nuk e përballoj. E kam bërë edhe Klajdi ta ndroj këtë mentalitet. I kam sqaruar pak që sa e dëmshme është për atë. Ju kam sqaruar edhe juve pse preferoj produktet bio për deodorant. Kemi gjendra këtu që kur shkonim në ato deodorantet, ato spray njëherë, i bllokoni fare ato gjendrat juve. E shkatroni këta pjesën këtu. Edhe kjo pjesa këtu, sidomos dhe në femrat, lidet direkt me gjoksi. Ajo sprajt e shumë agresiv për lëkurën ton, edhe për ambientin, po nuk ju intereson lëkura. Dhe mësë është pos më intereson lëkura ime, do më interesoj ambientin, a im në të reglishur. Roloni është shumë i mirë edhe për ne, për lëkurën, edhe për ambientin. Kjo deodorant është para ben fri, nuk ka alkohol, nuk ka as alumin brenda. Çfarë ndodh? Djersitja është një proces shumë i rëndësishëm i trupit, sepse në këtë lloj mënyre neve nxjerrim toksinat nga trupi jon. Mban erë sepse toksinat bashkohen me baktere që mund të ketë trupi jon natyrale, edhe krijohet ajo era e pakëndshme. Deodorantet që kanë brenda alumine, të gjitha këto gjërat që thash më përpara, bllokojnë gjendrat e djersitjes. Kështu që nuk bëhet ky detoksifikimi i trupit. A rini të kuptoni sa keq që bëjmë neve trupit ton në këtë zonë? Domethënë ne veti krijojmë probleme vetes tonë. Unë nuk e dija si përdoret një deodorant organik, edhe pse vet përdor vetëm deodorante të tilla kohët e fundit, vitet e fundit. Më tha Mikena, një nga gocat që kanë Ada Herbs, që trupi im tashmë është mësuar me që po e përdor për vite, po një njeri që se ka përdorur kur e po fillon për herë të parë ta përdor, duhet ta ambientoj trupin. Sepse është shumë ndryshe nga deodorantet e që juve shikoni në xhiro. Duhet ta përdorni pak më shpesh, të tipi 3-4 herë në ditë, ditët e para. Po flasim për le të themi 5 ditët e para. Ta përdorni 3-4 herë në ditë. Kur përdorim deodorantin njerëz, rekujtoj që nuk e përdorim si jemi të djersitur apo si kemi një stres deodoranti njëherë, do lajmë këtë zonën këtu e pastaj do përdorim deodorantin. Duam ta ripërdorim. Lajmi, përdorim deodorant. Pastaj fillon të mësoj trupi me deodorantin bio, edhe jeni perfekt. Dua të këmbgulet, ja ndryshoj pak mentalitetin aq sa mundem. Nuk mund të mendojmë skincare-in që të kemi një lëkurë të bukur, që të kemi flokë të bukura, trup të butë, edhe mos mendojmë gjendrat në pjesën këtu që është diçka kryesore, që është punë shëndeti, jo bukurie. Deodoranti Ada Herbs mua më ka pëlqyer ekstremisht shumë. Kam bler shumë deodorante, si thash, unë kam vite që i përdor, edhe jo të gjithë bëjnë të njëjtën punë. Është i vështirë deodoranti bio, është i vështirë që mbas një kohë të caktuar trupi mësohet me atë deodorantin, edhe nuk bën me punën që duhet të bëj si deodorant. Kështu që janë disa deodorante që mbas një pike të caktuar i ikën efekti. Ti mund ta kesh domethënë të gjysmë akoma, duhet ta hedhësh në plerat se nuk bën me efekt. Me këtë deodoranti nuk më ka ndodhur, më ka pëlqyer shumë deodoranti Ada Herbs, e di që janë 2 lekë më shumë, më besoni, e di, edhe una vetë për veten time i blej këto produkte, kam vite që i blej dhe investoj të për këto produkte, po mendoj jeni kështu, më mirë të japësh 2 lekë tani, apo më mirë të bllokosh gjendrat e tuaja edhe të duhet ikësh t'ia japësh doktorave, spitaleve, kështu që të humbësh edhe kohë nga jeta jote, e do jesh në siklet për veten tënde, e do e kalosh gjithë kohën për spitale. Kështu mendoj unë, nuk themi që është korrektja, por ju lutem dedikojeni pak nga koha juaj kësaj teme, lexoni vetë, informohuni vetë, po është një temë shumë e rëndësishme, nuk flasëm vetëm për bukurinë këtu. Në përgjithësi deodorantin përdoreni. Now we are talking about skincare. Do filloj me rutinën e natës. Ky ishte kremi që thashë te vlogu i fundit, ja u kam treguar në Instagram, po jo të gjithë keni Instagram. Ose më mirë, jo të gjithë më keni bërë follow në Instagram. Paktur, po çdo njeri me dinjitetin e vet. Serumi është A Game, është nga marka Geek & Gorgeous. New favorite, është bëri preferuar im of all the times. Është me retinal, mjafton kaq për të gjithë fytyrën. E përdor çdo natë, sepse po ju thosh është me retinal. Retinali është shumë i fortë se retinoli. Po retinoli bën një A punë, retinali e bën këtë A punë 10 herë më mirë se retinoli. Për ju që si dini, në përgjithësi këto tipi ingredientesh, retinoli, hialuroniku, kolagjeni, vitaminat, kanë filluar të dalën në treg vitet e fundit. Kështu që çdo vit që kalon, mësojmë më shumë gjëra, mësojmë edhe ingrediente të reja, mësojmë gjëra që janë më efikace për lëkurën tonë. Në kohën e mamit time nuk ekzistonte retinali. Po flasim për një produkt shumë ekonomik, po flasim për një serum shumë ekonomik. Është armiku kryesor i rudhave. Po ti nuk do rudha, duhet të fillosh të përdorësh retinal. E adhuroj, më ka pëlqyer që nga përdorimi
kalimet e para shumë, por tani ka kaluar shumë kohë edhe mundem të them me plot gojën që ja vlen ato lekët që bën. E gjeni aty në Shqipëri kollaj fare tek Beauty. Do ja u le poshtë te description box linkun që të shkoni të kontrolloni. Pastaj do kalojmë te kremi syve. I mbaj këtu në këtë frigoriferin sepse këtë frigoriferin më kishte dhuruar Lulja, po e mbani mend nga vlogu i Zvicerës. Edhe kam qatë terren e kam qatë shtëpi e vjetër, por aty s'kisha vend ku ta përdorja. E më në fund tani kam një vend për skincare-in tim, quhet Sphinx, ka peptide brenda. Edhe këtë e gjeni në Beauty-n. Jep një efekt cooling-ness. Nuk e di si ta them cooling-ness në Shqipëri. Efekt qetësues te sytë mia. Kur e përdor, sytë mi qetësohen. Unë nuk dua të dal të ha sushi jashtë tani, po kletin bëj shoftë karikuar. Kështu që duhet të thaj flokët që të dal jashtë, përndryshe hojm gona dollat. Do i bëj hair lotion, edhe ky është nga Ada Herbs, edhe është kundra nxehtësisë, të tharsis të pjastrës. Best atlete ever! Shkon kjo gjaketa tani? Bellissima. A, ndo marra të të zezën, të lëkurë, të smonë. Kush po të kujtone burë që të zuri lemëza? Hajtë se dujtë ikëm në supermarket, blin verë. Kuptuat juve, weekendi dit lindjes. Burim, deshte, 200 ca euro këpuc, durat, edhe 200 ca euro weekend, durat. Ndërsa mua më tha të qova në Greqire, pagova 30 euro bileta për Greqi, qarë deshe më shumë ti si durat. I meritoj. Preferuarat e mia janë ato me karamel, po nuk po i gjej kot e fundit, kështu që edhe kjo mirë është. Ja, edhe burri këtu, e kapëm në, dar you gonna buy? What is this? Kancha korta. Ciao. Due, due. Due. Polcita. Nuk hangra shumë, po tani me regjimin, ata po i thasha e Klajdit, sushi ndihet shumë i rënd. Është i rënd se ka orizin. Edhe provova për herë të parë, po ke shumë e mirë ishte, nice mu. Pse ndihet i rënd, qa është orizi? Orizi është... Sheqer. Sheqer. Si patatja. Si patatja. Si buka. Si buka. Klasika. Këto ditë që deri këm ne do ketë shikë, kështu që nuk do lodh trut. Tuta për ditën e kthimit, nesër do vishemi thjesht një fustan. Nuk është smiri e kurosur, se e kurosam ata hekurin qërin këshu lartë. Edhe nuk dua të vej gjitha ta dere kur që kam, po hajmë, kush po më shef. Shofëm, po do ketë nesër aty do një hekur, do e përdor. Ta jo që kuptova është që kam shumë roba pa fund. Kamera është e shtremit sa nuk ka hu të shkojmë apo nesër. Shumë roba, po janë të përdiqme. Kam shumë tuta, gjinkse, edhe fustane, gjërat mira nuk kam majkë. Se idealisht do desha. Make-upet, skincare-in, do i venë mëngjes, o zotë su barak shumë prap. Duhet rëgullon flokët, duhet bëjmë ka qurelka. Do mbaroj edhe njëherë kjo ditë. Kot e fundit po i bëj flokët me këtë. Kam filluar t'ja marr dorën e më pëlqen më shumë. Më pëlqen që i mbaj këtu në fund edhe ngelen të drejta. Nuk do i hap, do i lej kështu të mbyllura, që të flej dhe t'i kre nesër. Janë edhe të nxehta në përgjithësi, në moment që janë të nxehta, ju do i leni të ftofen e pastaj do i krifni. Mirë më ngjes. Ora 7 ca. Në 7 duhet ishim te Ana, po u vonua. Më tha Klajt. Unë kam fajin. Përdora për herë të parë të setting spray nga Urban Decay All Nighter. Edhe ose ishte hera e parë që hapa, ose sepse isha me nxitime dhe nuk e tunda mirë, mu dert, mu bë gjithë fytyra e bardhë, më ishte bërë bluza, mundova ta laj, shpresoj që mos ketë ngelur shenjë. Mirë më ngjes, ora e mirë. Bravo. Po dëshoj edhe unë ashtu. Ka ty. Okay. Kja përgatit një, qa të ishin të? Unë s'ka marrë unë brellë. S'ka marrë. Që kiske marrë? Unë brellë. Po hajë prave ku kam dua. Brava. Salili Votskel! Ma ki arrivato? Barku jo tani është publik, mund të prekëm të gjithë se një personaj publik. E sa shtije kështë mund të përdi që tonë. I kështë e sjellë një durat për Milon. Grazie Sole, bëm bas t'i pak. Qartë. Qafë? Nuk thashë asë. Qafë? Qafë? Forë të t'i dyrë dyrë. Nuk të blema asë ja thashë. Okej, e kene vide tani. DJ Clyde on Dex tani, DJ Johnny. Këto kangët e preferume. Mba 750 torve rruga rritëm edhe neve. U të sola prave dhe. Afer. Afer si që kishim lanë. 24 orë, ma përpar kishim arrit në Shqipëri se sa. Edhe që ketën time, që ketën time. I që i thash gros. Me afer. Okej. Okay. Zi dhe afer. Zi dhe afer. Me lartë nuk ka. Me lartë që kemi bajtër herë e parë. Herë e parë. Po. Sa e qef ke Trentino, ne? Marë e jonë të O, ragazzi, ku ju sola prap? Ku më sola prap? Buongiorno. Ju pëlqen vendi? Vendi i bukur. T
Tani po diskutojmë që të marrëm një bark apo jo, se halli është që duhet të presim një gjysmëore që ta marrëm. Është lirë për një gjysmëore ishte 25 euro, nuk e di sa veta futim brenda të një bark. E për një orë ishte 35 euro, po një orë çfarë do bësh, kështu që tham të bëjmë një gjysmëore. Ja të shoh sa larg do e hedhësh atë gurin ti goca. Shumë larg. Vazhdo, jo. Ha. E mbushi largën me. Barka është gati, ne rim bëjmë foto. Are, Niki, shkret, erdhëm. Hes, foto. Po, sa veta jemi këtu, të gjithë? 4 masi, më tha. 4 masi? Rrim 10 minuta, këthem, ullën 2 marëm, që me bon. Ah, ok. O, no. Esi. Jepi mirë, Nik. Hop, hop. Unë po japë, unë po japë urdhër. Ah, ok. Unë jam, nuk jam për punë. Ashtë ditë lindja ime. Do goditemi me këtë voca, do goditemi. Opa, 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 do goditemi. Okej. Ciao grupi numër 1. Hello grupi numër 2. Aventura me varkë me Ferrari. Kaluam nga Niku që ngjiste këtu te Gesti. Burr, are you there? Le, mas lo shumë. Duket Robi që ka erdhur me gomone. Faleminderse. Ja, duket shëtar. Edhe kë e vajat. Sole thoi tartaruga. Hai, më sobi! Sepse Sole thoshte kakadula deri tani. Shikoni që bajnë ropë për dy foto. Edhe pak e dorozohen në det e në lumë që ashtë kjo. O guest, ule që kokon për para drejt këtu, drejt kamerës. Ule. Ule edhe pak. Ule komplet. Ta mam kokë 4 ore paske. I kam time, se fajtë ora 2 duhet ymë në hotel. Bir! Unë kam arrujt se jam tip dietik. Ana, shberë kote fundit tip dietik. Edhe unë dietik e jam. Ke një beb në barë. Ka fanë doktori, ben mirë. A i këzuar. Që që një mirë, në që të kalujmë sa më mirë. Ka shumë krip kjore. Mua më mbyllë e telefoni, që kam bërë 7000 foto. Ikim në spa të lajnë e juve. Ja, ku është e pishina, kështu që mundem të veshë edhe unë një peshire të ri aty. Buongiorno. Avevamo in prenotazione 3 camere da letto, il nome è Accogli Angela. Ma në fund, baro. Ju betoj më zori rruga, ishte gjithë kthesa që jemi mund majtë malit. Rëm të rrur! Pasyr që mund të shofës gjithë outfitin. Duhet të marrë pasyr në shpintime që shef gjithë trupin. Po mundojmë të shesë robat e vintet, edhe me leket që do mlet ka vintet, do mlet pasyrën e domëstime. Në ma shumë e madhe. A, pas ka këtu një zonë këshu. Edhe këtu kemi krevatin, me gura mbrapa, me komodina druri, kemi një area relax. Tu sigur të kanë lëngjerat për në pishin, peshirat, edhe shapkat për pishin. Edhe tani këtu, këtu në intereson. How you doing? Parkimin, ok. Edhe pishina këtu. La bella vita. Albiona është ajo që ka dalë aty. Albiona! Ah, rak! Pa jo nga dalët këture! Nuk të ndava unë ty, nuk të ndava. Zat! Ciao edhe ty! Të tre këta këtu gati për spa për pëshin. Youtuberja ju e vë preferuar. Po, këtu dhe bëjmë nëjë foto në dark. E, Ana, prito, bëjë të pjesë për hekur. Skuza, volevo stirar il mio vestito per la cena. Vete qual cero da stiro, s'paska. Më tha donë që të ta bëjmë ne, apo donë të bëjmë vetë? I tha, si le këtu, se s'kam dërmend ju ja plek të tjera. Kemi brendat e qmimi edhe të bëjmë ditë shka ta një spuntino i quajnë këta merenda. Hajde shipe ta hajmë gratis. Keta paguje. I kemi paguje mire ke ti paha gratis të në këta paha. E fillon me shalqine pas e do fush një kopë shpule. Do të marrë dhe mish. Hello. E pe qa bëjmë për tyne. Allora, Ugo. Mire, qinë. Ero, Albione. Beft mirë. E, deshe. Ma fa më banjo. Deshe, ti e shta zanti, pi qajnë. Shife qa pi unë këto. Analkolik. Ka prosecco reder. E, dove lo spuntino? Ah, është bono. Shumë e mirë. Janë të gjithë tek spaja. Që që erda, vesha këtë peshirin e do shkoj të shofë si ashtë. Edhe hekurin e morëm. Outfit check, këto shapkat janë shumë sexy. Ke, let's go! Edhe këtu kam bërë njësi tip me gjam, edhe ke gjithë pamjen, edhe nga në tjetër shumë bukur. Hajde, hajde, këtu nane. Una po burim nuk mund të bëjnë të mpishi, nuk do knaqesha. Si ti vajte në Malta me motrën tënde, edhe unë duhet të knaqem. Uno, due, tre! Ja, kishtë edhe këte që të hypëm lartë. Go, Nik, go, bravo! O, Nik, mund të bëjë skifter. Ja kam futur i super gjumë njerës gjitha një area relax që ishte që mos flasë është. Edhe kishte vetë muzikë. U shtriva pak me anën. Pastaj ja futoj gjumë. Erdi më zjovja në tani më thangjële. Do vini apo do flini?
Nuk e me sigur për getët, Kledi thot që janë mirë. I'm not really sure, po janë mirë, po më mirë për getët. Po më thret sole. Ca? O, ragazzi. Ishtë shkolla të. E ke dhe ti. E kam joj. Are you ready to eat? Hajt fala, sot këshu që e kuptoni, shqiptarët edhe ushim falas. Na. Unë për vete mora ca verdura, gjithse edhe, si qëhet kjo në Shqip? Meladet. Rape. Panxar. Panxar, bravo, panxar, që më pëlqen shumë. Sepse nga kjo menuja ka shumë brenda në zoj që të vdekura, kafsh të vdekura në përgjithsi. Edhe unë nuk i kam si pasion. Vin Trentino dhe do kotolete. Shifë si më pret që ti dhe vitë. Co për buke, amore? A ti sa shkon aty i kushin e rrët? Ana ngele duke me them, merite. Tani është Niku këtu, më tha kam gjetë peshiri grisur në dhomë. I thash kanë lajmëru hotelet e tjera që ka ardhë për këte. E tha linjat grisur aty se barabar do t'a marrë. Po normal. Jeta e një nene. Ndrim outfiti, posh bijame, atleti edhe lartë helpa. Përgatisim qëntën me dhuratat. Që t'i gëm të dhoma e? Segro Family. Ti këtu, do ulim te skapela. Hai. Ok. Do provojmë të bëjmë një lojë që është e njohur o virale këtu në Itali, të tipit që nuk duhet të qeshëm, nuk duhet të qeshëm kështu. Kush qesh i pari del. Festa e birrës. E ku bëhet kjo festa e birrës? E ka pshitc. Shoqë me shoqë, çik me birrë. Iku. Jelëm unë e anë. Ti eshe me pa dhëmë të glajti to, e? Jemi me shumë për në bëjmë në qështë të kështu që... E, ri urtë një! Shhh! Më duke dhe rejap fitore në të dyve që më qëvën kohë. Hajde! Mirë më njës nga tizë tjetër, dite vrejntur, edhe tani tjekë më bëjmë kolacione. Mirë mëngjes. Jo, jo. Pse jeni veç të juve, ku janë të tjerët? Njerëz Ana nuk duket po është këtu, nuk e kemi lënë dhomë vetë. Nuk e bullizoj. Nuk e lejoj gjallë mos më kap kush. Vetëm ato që s'duhet të haj apo ha djat. Na ka bërë çaj zonja Spice në këtë rast Albiona. Ç'është kjo gjë që ka çë doli aty? Po na sjell kafet këtu, ç'është bufeja, po kafet i sjell këtu, po na sjell kafet. Edhe ishin këto gratë ngjitur. Na i la kafet, ne i than këto gratë, më falë, mund të nësillësh edhe neve dhe kafe. E ja bërja i... Po, pari. Sole, kam të drejtë. Besoj si e ka marrë të gjitha, ka qanë edhe shumë e sigur. Shqy që erdi ora e trisht, të mbyllën valigje. Këto weekendet i përgatis unë me muaj, e pasaj vinë edhe i kanë ka shpetë. Burin, e kur të bëj masaj, dhe është e masaj, zotri, a faktiki se ajo që shkonim në përspat, është duhet të bëj masaj, duhet të bëj masaj, e gjithmon, se e thoshim momentin që arinim, nuk e gjenim, që që gjeti për sot, jo për dje që pjeti, po shkonim të gjejmë Albione në gestin, shofëm ku janë të gjithë. Që mund duhet me vete, telefoni sigur? I dhemi edhe këtë edhe omës këtu që mos hynë brenda. Se si po shikonim po pastrojnë, e është dita e fundit që është hapur kjo hoteli, mbyll për sezonin. Prandaj na thanë që nuk ka problem, se duhet të bënim check-outin orën 11, na thanë nuk ka problem, mund ta bëjmë më vonë. Paska edhe si ti pleshi, me këto beheshin bluzat, kuvertat. Kids Club. Jemi gëzuar më shumë neve për këtë dhomën, se sa Sole. Sole nuk ka si po bënë kështë. Ka të Oh, ka ti ngresh këto. Qërë ka këtu tablet për fëmi të luaj? Ka këtu për ne të modhenjë që të luajmë me këshu? Edhe nuk e rëdëm dje në darkë, se nuk e dinim. Edhe ka të luajmë edhe me këto që i shtynë këshu e duhet i fusësh. Kjo loja më pëlqen shumë, realisht. Kjo këtu që qaj është nuk e di po bingo. A, ka bingo re të luash këtu. Qa dhe tip agresiv? Qa kisë? Gjithi me te. Erdi ora ikjes. Me atë shkopin si plesht. Ipë kishë në teta. A, ta bëgjë foto. Rini aty ju, se do ikëm ne. Ciao, arrivederci. Ashtu të pafsha. Në gjithmonë, ashtu. Nuk në the si të vajtë eksperienca e masajit. Të bëri fort këshu, krut.
Po, kap të gjithë pikat e presionit që të shliroj qarkullin. Gjakullin. Rita lekta këtu. Vajtëm këta në spasi, u thashe vajtëm t'i gjeja pastaj. E më tha Klejdi, vajtëm në sauna, që deshëm të bëjmë sauna me Nikun, edhe sauna ishte të pjesa poshtë. Niku e ka fajnë, se Niku deshte. Po, Niku e ka fajnë, gjithmonë Niku e ka, po, gjas me kimi. Po, këtu thosht të ikim të sauna. Mirë, me që se ka fajnë njeri, o vla. Niku. Po, pra Niku në ardhë, këna po, gjasht të rrugë, ma kime, po sauna. E më tha Klejdi, si më rajtë të thënë që ndodhja, vajtëm aty të sauna, edhe ishin të gjithë të zhveshëm, të gjithë të zhveshëm, edhe shofëm ne dhe thosht aty që është vendi nudistave, nuk mund të futesh aty, po nuk je i zhveshër. Okej, i thash, e pas taj ma bëm pas 5 minutave, po shkojmë të sauna, i thash e ishin të zhveshëm, e të shkojmë të shofëm po ka ndalë ata që të futemi ne. Me brek, me brek, jo pa brek. E, ti me brek, ata pa brek ishin. Po që të bëjmë, po që të bëjmë ne, se tani e kanë ashtu, e kanë qef. Ti ti majnë najrë ato. Nejnë arrit me breke, me gjinom. Nejnë arrit pa breke, se s'kita pas. Edhe tani i veshë. Tani me zori i veshë. Se alqojmë tani breke. Ja, kur shqiptari nuk ka karige të ullet, është teknika e ulljes. Gati për rrugë, ku do hajmë? Autogrill? Apo bë restorant? Qim dëni? Unë daluam në një vend në mes të Asjekundit, se vërtet s'ka Asja këtu përveç se pem. Sot që ka një si tip restorant, nuk e di se thotë shale. Unë kur lexoj shale, më duket shumë franceze dhe shumë e shtrenjtë. Shpresoj mos jetë ashtu si ka mundë të rurim. Ty ka një mal, duket vetëm cepi. Aty ka një mal gjigant, po ka kaq shumë njergull që nuk duket Asja. Ka çmime të ndryshme, 15, 18, ka me 30, po ka edhe me 9, ka me 8, ka pak nga të gjitha. La grenge è una salsa che viene messa sopra. Kjo quhet polenta tani njerëz, edhe është diçka. E mandinja si ishte me salë. E po çfarë është ajo? Me çfarë është? Me djathë. Me djathë. Polenta më duket të hajt këtu në përgjithësi apo jo? Është hajt, është me fungi dhe me djathë është gjë më tradicionale. Nuk është se mban shumë të mirë, po ne. Që kush nuk han mish, han polenta. Sepse ban edhe me salsiçë. E unë zgjodha oriz që është me kungull, kungull, ka këtë djathin këtu edhe këtë salcën. Duket shumë njami, njami nuk e t'i bëshet e shumë shumë e mirë. Prit se mora me djathë, tani do marrë pa djathë. Shumë e mirë, shumë e mirë. Don Gjes, Don Kla, Don Nik. Unë dua një nga jotja Kla. Provoj me makaronat e Kla i ditimi, ashtë shumë e mirë. Kështë e mishë kjo. Po ndjeshin e mishë që nuk vdesh. Gjetë mollë këtu në mes të rrugës, këshu që la makinat aty. E kam parë milisekondin e fundit unë, a seri nuk shifte dhe unë. Mollë, mollë, daluaj e mollë. Që edhe dje pame, nuk ne indaluan makinën e i thamë, sot dhe marë mollë, nuk ikëm pa marë mollë. Yeah. Edhe una, mollë e Klejdi, dhe indaloj ma berit, betojmë dhe indaloj, prit. Urë në, mollë me bollak, mollë të vogla, mollë më të mazaja, jeshile, të kuqe, dardhë, toj, gështenja dhe ara. Gjetë, toj. Kishte edhe gështenja të pjekura edhe morëm pak t'i hajmë tani në makinë. Kastanje morëm, të pjekura. Edhe burioti mori. Po. Gjeta në marmelat që unë e haj në mëngjes, kjo është me moll edhe me lule shtrydhe. Duhet jetë shumë e mirë, herë e parë që e dëgjoj. Mora moll për të cilat zbritëm. Domat ka... I kishin domatet e tyre, se janë ato që rrisin vetë, edhe morat sa me që i pash aty. Ishin edhe të fort ashtu si më pëlqenë mua. Ha? Janë të mira. Po, qo. Mi dhe unë bacino? Grazie! E lame dhe Albionën me gestin, po heq dhe mbët e mje plastike, që për të cilat po më talon të gjithë, po kur do më ndrejtojt ma dhe më ka, do i talon ata. Të hapëm të provojmë këte. Janë këshu me pistakjo këto, ishin tute autogrilli pak më lirë, më tha Albionën meri që zben. Ka muaj që me ka dërguar, po si kisha gjetur supermarket. Është e mirë, për me njëjës kjo me kapucino është shumë e mirë, do njëre. Fati unë sa i pash i morë. Qa pami është kjo burje dhe hëna. Po. Të thejmë të gjithë falimderi Angelës që organizovi këtë udhëtimin. Po, të më thoni. Që ja kaluam bukur. Pësirë nuk ja kaluat bukur. Shumë, falimderi! I solëm në shpi edhe këta refugjatët e shkret. Si refugjatë e ka marrë mollët nga fshati kjo bio. Edhe tani të shkojmë të marrëm Lushkaqenkën. Ora ka vajtur 8 e gjysëm. I e ka plesur e shi këtu. Realisht nuk e dija që ishte aq largë. Mbarëm shumë rrugë kësaj radhe, u masakruam. Edhe buri im nesër niset për në Rom. Ka prap të Beru. Po Verino jo shumë i lodhur, e? Toj ka jeta, es u knaqa. Ca Luce! Ca Luce! Bravo mio Lucia! Ja, krevatin e Lushe se kemi të lartë tani. Sunit e krevative. Si princeshtë të mbaj, shifë këto. Idealisht do hyja të lajsha, po është vone jam shumë e lodhur. Gjithë do me thenë se kur kam temperatur të brendshme nga lodhja.
Por, si do qoftë, una nuk fle gjumë, pa hequr make-upin, nuk e bej kur këtë gjë, nuk e di kur mund të ketë qenë hera e fundit që una kam bajtur të fle gjumë, pa hequr make-upin. Basi në adolescencë, do bejmë edhe double cleansing, që të kemi pastrimën të thellë. Në fytyrën tonë u kënaqa. Kalova shumë shumë bukur. Trentino nuk na ka zhgënjur kur si vend. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Karikusat. Salta. Buri na iku, kështu që do merrem pak me valixhen, se nuk dua ta mbaj këto 10 vjet. Dhe gjërat që blem dje, gjeta në makinë këta, që kisha bler, dhe kur kishtë të rënë, edhe dje e gjeta. Po, po, domatet mbajnë domate. Që kjo është normali, apo domatet e supermarketit nuk mbajnë. Dhe t'ik në tiputat, se nuk kam letra për banjën as për fytyrën, të dërgojmë në pako, supermarket, paruan për sëri pushimet, lëmë për sëri detyrimet. Letra apo stafat për Halloween. Më në fëmë shpi. Veta në dy supermarket e në t'i dhe. Karta! Karta higjienika! 1500 layers! Edhe këto skotex për fytyrën, në t'i gotojnë gjithmonë gjenë nga këto që janë me 0.90 cent. Edhe kishte sot me 0.90 cent, po e kishin marrë të gjitha, ishte bosh do me thënë rafti. Shu që mora këto që ishin 1.50. Të Lidli mora sa në kartëllët e mija, një, vetëm një, e pas. Kishte me ullje këto maskat, edhe mora dy t'i kemë, po nuk kuptova me sa ullje ishin t'ju thim të drejtë, nga 1.29. Veska, pastaj të Roseto mora ushim për Milon, brokoli, kjo këtu, më vjen të them lule lakër, po më duket që lule lakra nuk është kjo. Si mund të quhet në shqip brokoli i bardh? U fut te pjesa e verdurave tani që po ftohet koha këto. Se sa të bëj vetëm domate kastravec, më pëlqen të haj këto bashkë me pak karrota. Mua, kastraveca. Edhe, vajta të marr feta, se një herë jam kam pak feta me sallat. E gjeta feta pa laktoz, senza laktozio. Ju kam thënë këto që shkruajnë pa laktoz, nuk është që nuk kanë laktoz. Thjesht kanë një kuantitet laktozi shumë të ulët në krahasim ato që janë normal. Kaq mora, se s'kisha nevojë për shumë gjëra. Harova të marr bukë. Lajmë pak me dorë sot, se kam të bluzën që e vesha që në Malta, me këto gjingla minglat këtu, që janë shumë nice, cute të bukura, por në larë në dorë, se po e futen lavatriqe, do kapet njëra me tjetërën, do kapet e me robat e tjere do t'i shep, kështu që dorë! Do e le pak aty, që rekore, gjysore, pastaj do e fërkoj. Të bëft të mirë me lushja ime, të bëft mirë me cenka ime. Ka erdhur ora të hajmë ne pak. Se jam i zyer edhe herët, e po më hajt bukë tani, sot programi ka makarona, e makaronat janë shija jetës. E fillojmë me sallatën e pastaj kalojmë te makarona. A u bëft mirë? E të qere, ale do me sa e qi. Disha të tregojt salcën që bërë makaronat, jam fiksuar muaj të fundit ha vetëm këte. Pesto rosso, është me domate edhe me aceto balsamico. Duhet të provoni, po se keni provuar, provojeni, do më kujtoni. Kam këtu edhe pesto normale, po më ka ikur qefi madhe kësajt, se tani dua vetëm këte. Edhe po vimi një kuti, në osi jem shumë lërë. Më pëlqivi pamja me Davidin, këtu shokun tim. Marriti një kuti që thoni, edhe kjo kuti është nga Anisa. Është një ndjekësi që edhe e kam takuar vjetë, sepse jetë në Amerikë vjetë që erdi në Shqipëri e takovëm, edhe pivëm hangrëm një drekë, pivëm një kafe, kaluam pa fundor duke diskutuar me njëri tjetrin, du me thënë, në hajshë shumë mua beti. Për ju që jeni të vjetër, Anisa më ka dërguar edhe herë të tjera, edhe ato këpucët e Adidas që kisha pëllëcitur të mirja, mi dërgovi Anisa, që unë pas ta i prisha duke luar shpin. E më shkrojti që dishtë të më dërgonte diçka, por sigur që nuk prisa këto që më dërgovi. Kemi një qese nga Sephora. Kemi foundationin që unë përdor gjithmonë. Këta të Estée Lauder e dini kam vite që e përdoj. Më pëlqen realisht shumë. Biles e ruaj e përdor në raste më në përditshmëri përdor drugstore. Preferoj të kem drugstore. Edhe pastaj kemi produkte nga Rare Beauty. Që unë nuk kam provuar kur produkte nga Rare Beauty. Kjo është një set me blush. Shikoni qa packaging. Wow. Edhe dy të votës klaqe. Janë super cute. Plus janë super të voliqme për udhëtime. Edhe kemi edhe një set nga NARS. Olara. Oh.
Po, një setting powder. Kjo do jetë highlighter, po shikoni që është bërë këshu. Nga transporti, këshu që do e hap me kujdesi në banjë. Edhe pastaj, hap kutinë e shikoni që shof. Shof këte. Një kuti të Versace. Edhe ka brenda syze. E dini që kanë dalë shumë në modë syze të Versaces. Edhe Anisa zioti të më ndërgoj një palë syze të Versaces. Falemder. Nuk e keni idenë sa më kam pëlqyer. E kam parë, si që kam bajtur këshu si maritin që t'jo tregoj. Hu ishi! Janë kjo ngjyra kafe që unë të zezat i kam me këtë formë, se kjo forma besoj që më shkon. Edhe tani kam ngjyrën kafe, edhe këtu ka detajen që ka të shkruar Versace sipër. Unë jam një nga ato tipat që nuk i het kuti. Nuk mundem kur kam edhe një blerë që është pak më buzhi. Unë do i mbaj përgjithmonë kështu. Kemi brenda një fustanke. Është për në behar, edhe ka sipër qershiçka. Është verefka ashtu si mua më rin mirë. Kjo do të thënë stili që e tregon trupin tim më mirë, verefka. Më lumturovi pafund kjo pako, sikur ishte kryshlidhje për mua. Biles arriti ditën që kishte ditëlindje Klajdi apo pak më para, edhe ishte sikur kisha edhe unë ditëlindje bashkë me Klajdin me gjithë këto dhurata. Edhe vet foundation edhe mjaftonte, ishte i tepërt, jo me të gjitha këto. Përsëri shumë shumë faleminderit nga zemra Anisa. Sot kam mishpule, nuk ma hajt fare në këtë moment, po e di që kur të kaloj ora do ma hajt, do jetë vonë, do përtoj të gatuaj, kështu që do jafus patatinë në çokoladë, budallalliqe që nuk duhet, kështu që azja, do hata një, do e detyroj vetën edhe kaq. Hey Google! Merë edhe të verdura, edhe me shqipullës, nuk e ti po të haj gjithë këta? Nuk shtyet jeta pa burin. Nuk është gje bukur të rishe të hash vetë në shpi. Në më thua si bëjnë gjithë ato që s'kam burë e jetojnë vetë. Po, nuk have point there. Diku këtu ka erdërora që una atyule. Shpresoj t'ju këtë pëlqyer këtë vlog, shpresoj t'ju kemi mbajtur sa do pak shoqëri. Edhe neve do shifimi, si gjithmonë, i dhe radhës. Mua!